Shpresa e Hoxhallarëve të Shqipërisë. السلام عليكم ورحمه الله. Falënderim për të përzëjmë ta i takojmë të mallit Zot me përmendjen e të cilit garantohet mbarvajtja dhe suksesi i çdo pune dhe organizimi. Përshëndetje dhe selamet tona qofshin mbi të dërguarin e tij, pishtarin e njerëzimit Muhamedit alayhis salam. Të nderuar bashkëtar, miq, dashamirës, si përfaqësues i rinisë islame të këtij qyteti, gjej rastin të ju falenderoj dhe të shpreh mirënjohje të gjithëve për vlerësimin që i bëf fesës sonë. Një falenderim të veçantë gjej rastin të ju drejtojmë dhe të ftuarve tanë referues, hoxhallarët që na kanë nderuar sot me prezencën e tyre. Në fakt, kjo nuk është hera e parë që ne si rinisë islame të këtij qyteti organizojmë simpozium të tilla në bashkëpunim me lidhjen e hoxhallarëve të Shqipërisë, një organizatë kjo e cila përfshin në gjirin e saj një numër të madh hoxhallarësh. Përkundrazi, qëllimi i këtyre kundërshtesave ka qenë dhe do të jetë zbardhja dhe sqarimi i të vërtetave të kësaj feje, të vërteta aq të deformuara në kohën e sotme. Prandaj, pa u zgjatur shumë, ftojmë për një fjalë përshëndese me kryetarin e lidhjes hoxhallarëve, vllain ton Ysenian Topullin, dhe me njëherë mbas ti, po gjenderuar nga Shkupi, Bekir Alimin, i cili do të sjellë para jush atë se si duhet që muslimanët të reagojnë kur hidhet bajt mbi profetin e tyre sallallahu alajhi wasallam. Ju urojmë gjithë të gjithë kaq. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshëm, mëshiruesin. Të nderuar pjesëmarrës, nisur në parimin fetar që thot, ai që nuk falenderon njerëzit, nuk falenderon as Zotin, në emrin tim personal dhe në emrin organizatës që më përfaqësoi, Lidhja e Hoxhallarëve të Shqipërisë, dëroj mirësardhje, edhe pse jeni ju ata që me keni ftuar ne. Jeni ju organizatorët e vërtetë të këtij simpoziumi, por në bashkëpunim me ju, unë edhe njëherë ju them faleminderit dhe ju shprej me një hintinë të organizatës që përfaqësoi, në lidhje me pjesëmarrjen tuaj, po në organizimin që keni bërë për këtë eveniment. Simpoziumi nuk është që tjetër vetëm se një aktivitet i radhës që ne bëjmë pa pasur në një shkak kryesor në lidhje me këtë çështje, por thjesht ashtu siç kemi bërë në herë të tjera në këtë qytet apo në qytete të tjera për të promovuar vlerat e profetit ton të dashur. Një studios amerikan i quajtur Michael Hart në vitin 1978 boton një libër, i cili pati dhe shkaktoi mjaft debate në atë kohë mes njerëzve. Ky historian amerikan shkruaj një libër i cili përdorët 100 njerëzit me ndikim më të madh në historinë botërore. Libri u ribotua me disa ndryshime edhe në vitin 1992, por ruajti po të njëjtën ambicie. Në krye të këtyre njerëzve që ky studiues amerikan dhe historian vendosi të këtyre 100 njerëzve më me ndikim në historinë botërore, ishte profeti i hyn Muhamedi alayhis salam. Paqja ndikimi i Zotit qoftë mbi të. Natyrisht që kjo renditje nuk u bë për shkak të preferencave personale, duke ditur që ky person as nuk ishte musliman, dhe as nuk tregonte ndonjë afeksion të veçantë apo një dashuri të veçantë apo respekt të veçantë ndaj muslimanëve. Por ai vendosi disa kritere. Dhe në bazë të këtyre kritereve vlerësoi si njeriu më i suksesshëm në historinë njerëzore, si në aspektin religjioz, pra në aspektin fetar, po edhe në aspektin laik, pra në aspektin e çka kanë të bëjnë marrëdhënë në këtë botë, ishte njeriu i cili pati më tepër sukses se çdo kush tjetër. Një kohë mjaft të shkurtër në një kohë rekord për 23 vjet. Ai i quhen skajshmërisht ose supremacisht të suksesshëm familje. Dhe e vlerëson atë si reformator social, si diplomat, si tregtar, si filozof, si orator, si ligjvënës, si lider ushtar, si humanist dhe si filantropist. Megjithatë, profeti i dashur ai nuk kishte për ne dhe nuk ngjeri për ne vetëm se profeti i Zotit. Pra edhe pse këto epitete janë që lavdërojnë ato, në fund të fundit ai kishte të gjitha këto mirësi dhe për te këtyre gjërave sepse ai ishte i dërguar i Zotit, pra i dërguar Allahu dhe shalom për të
për mbushur një mision për të qenë drejt dollëzim për njerëzit. Dhe për të qenë në të vërtetë ashtu siç e ka thënë Zoti në Kur'an, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin", dhe nuk të kemi dërguar ty vetëm se mëshirë për të botën. Njëri i cili është i mëshirshëm për njerëzit dhe ka si prekupim të tij dashurinë dhe mëshirën ndaj njerëzve dhe mëshirën ndaj tyre, ai prekupim të tij ka gjithmonë që të jetë humanist me njerëzit. Asnjëherë nuk përkupohet që të cënoj njerëzit. Ky njeri, siç do ta shpjegojnë edhe vëllezërit apo ata bashkëbiseduesit që do të flasin pas meje, edhe pse u torturua, edhe pse u shaq, edhe pse u fyje, edhe pse shokut e tij u vran para syve të tij, kur mbyk dorën e tij për të sulmuar, për të shaqur ta njerëz. Madje edhe në rast kur njeriu është detyruar të luftojë me armikun e tij për të mbrojtur vatanin, nderin e familjen e tij, urdhri i parë kuranor që ne do të cilëm e të është mbajmë ndërësi edhe më atë që sulmon, edhe më armikun. Zotin i lavdëruar thot në Kur'an, "O la jrimen në kumshana në kumin e la ta adilu, a adilu u akram il takua." Mos të kështu juve armiqësia, urrejtë që keni ndaj armiqëve duaj, që të mos mbani drejtësi me ta. Pra edhe me armikun tënë, edhe pse nuk të dojnë të rrenë, ti du t'ish i drejt dhe në fond. Tërgojt një histori, edhe pse nuk dojnë të zëtë shafë, mirë po, fjallan zirë fjallan, ku një musliman, i cili shfaqe si musliman, në kohën e profetit ku ishën në Medine, pa të bërë një vjedhë, dhe duke ditur që muslimanët në Medine kishin përplasje me hebrejtë e Medinës, këtë vjedhë, madhin që vjedhë, që vodhi, e fshiu të këtë hebrejtë. Dhe njerëzit vajtën dhe u ankuan, që këtë hebrejtë kishtë vjedhë, madhin, bëjë fjallë për një mbrojë. Do të morë vesh që mbroja nuk ishte vjedhur nga hebreu, ishte vjedhur nga muslimani. Muslimani tentoi ta mbronte këtë duke betuar në Zotin që jo, vjedhur nuk kam bërë unë sepse malli i vjedhur është gjetur tek hebreu. Atëherë, kur u kërkuaj gjykimi profetit, erdhi dhe zbriti ajeti kuranor, i cili thotë: "Wala takun li khasim li khaimin al-khasima", thot Allahu në Kur'an, ju drejtua profetit thot, dhe mos u bëj avokat për njerëzit mashtrues. Mos u bëj ndihmëtar për njerëzit mashtrues. Edhe pse ky hebre i përkiste një populli për të cilët muslimanët ndoshta kishin pasur kërkime, edhe përplasje, Allahu urdhëron, Zoti urdhëron profetin e tij që mos të bëj përplasje këtij muslimani kundrejt hebreut, sepse i kishte hyrë hakat. Pra ne në urdhruar të tjemi me drejtësi qofte dhe me ata cilët kemi pa kënajsi, apo mund kemi edhe armisi. Edhe kjo në qofte na duhet të dëshmojmë kundra vetës tonë, kundra vlezëve tonë, kundra përballarëve tonë, kundra motërve tonë, pra kundra të afërmit tonë. Drejtësia është parimi i parë në islam dhe i fundit cilët duhet të respektojmë muslimanët. Në këtë aspekt, vlen të sqarojmë që ajo zhurmë që u bë parë pak ditësh në lidhje pikërisht me këtë aktivitet, na vjen keq që ishte vërtet një keq kuptim, nuk e dim se cili është burimi i këtij keq kuptimit, por që nuk kishte asnjë lloj justifikimi do të them. Më merr një gazetar një agjencie të huaj në telefon dhe më thotë: "Justinian, si qëndron çështja e protestës që do të bënin në Pogradec?" Thash: "Nuk ka asnjë protestë në Pogradec." Po mos keni pasur gjithë qëllim ose më shumë. Absolutisht e thash, nuk kemi pas asë për qëllim, asë nuk në ka shkuar në mëndje të bëjmë protest. Për asë një dhe konteksti, ne kemi pas një reagim, mjaftë një detarë, mjaftë zyrtarë, të cime kemi bërë publik edhe në faqen tonë zyrtarë, por edhe në gazetën tonë që e nëzjej një herë në 2-3 jatë, ku është qëndrimi, jo, që ne dënojmë atë film i cili kërkon të ullë profetin tonë, apo të ullë vlerët e ti, por një dosishë, dënojmë të gjitha ato aktet e dhunshme, apo insinuata, apo probleme të cilat shkaktohen me përfaqësuesit e shteteve të huaj, sepse kjo dhunë nuk ka asnjë lloj justifikimi. Nuk ka asnjë lloj justifikimi. Çfarë bëjësi mban ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Libi në lidhje me se çfarë kanë bërë një grup njerëzish në Amerikë? Është e njëjta gjë që ne nuk mbajmë asnjë lloj përgjegjësie, sepse dy muslimanë apo dhe tre musliman, që ofshin këta musliman të vërtet, ose musliman, apo njerës të inkriminuar të futur, të bëjnë gabime,
nuk marrin asnjë përgjegjësi për ta. Edhe ai nuk ka dhënë asnjë përgjegjësi të cilin disa njerëz të caktuar, kështu të bashkuar Dominikus, bëjnë një film që thyen profetarisë. Madje, shpesh herë muslimanët bien në gratën e këtyre provokimeve. Bien në gratën e këtyre provokimeve dhe vetëm sa i bëjnë reklam këtyre filmave, të cilat nuk kanë si qëllim, vetëm se janë njerëz pa identitet dhe pa njerëz pa emër, dhe cilët sulmojnë këto figura të mëdha për t'i bërë reklam dhe komercializëm për të shikur ndonjë në tyre. Tan mjeti më i mirë, gjëja më e mirë është mos tragimi, po t'i lënë të në indiferencë apo të ignorojnë si fakte në mënyrë që mos i bëhet atyre publicitet. Nuk ka publicitet më të mirë se ai mund të bëhet në këtë mënyrë. Film që bëhet me 10 milion dollar, kupton se çfarë filmi është. Është nga filmet e gradave të fundit. Mirë, por reklama më e mirë shpesh muslimanët bëhen ata që bëjnë reklamë. Duhet të dilë diçka tjetër që shpesh në perëndim për shkak të një lloji kulture të tillë që është krijuar, sulmet që bëhen profetit tonë nuk janë të vërtetë. Natyrisht që ka edhe qëllimet që bëhen pikërisht për ndaj profetit tonë Muhammed sallallahu alajhi wasallam, por të bëhen edhe profetit të tjerë, bëhet ndaj Isait apo Jezusit alajhi wasallam. Në një zë do të jetë të matur. Prandaj gjëja më e mirë është që të tilla provokime apo të tilla sulme të njëjtë. Por natyrisht, në qoftë se ato bëhen për shkak të medjave sot të përhapen dhe të fryhen, kjo nuk do të thotë që ndeshin. Kjo nuk do të thotë që ndeshin, por natyrisht e reagojnë dhe i dënojmë ato ashtu siç na ka mësuar feja jonë. Po përpara më një intervistë me Zëri Amerikës dhe po të njëjtën gjë ju thashë atyre, që shpesh protesta të nxitura në vendet arabe dhe në vendet islame kanë përpavje politike. Edhe pse i fshehin ato me petë fetare. Se i fshin ato në petëtar, ato kanë prapavije politike për shkak të disa vëndet të cilat kanë vuajtur një periud kolonialiste dhe shprejnë dufin e tyre, regjimisht regjimin diktatorial të atyre vëndeve, reagimin ndaj perëndimit me këto revoltë të cilat i vishin në petëtar. Ndërpo që në vëndet të tjera, të cilat nuk kanë vuajtur, nuk kanë qenë në kolonit perëndimit, nuk shprejnë të njëla gjerë. Pra nuk janë ta njerës të cilët, edhe pse mund të jenë musliman, të cilët mund të vrasin, mund të presin, nuk janë shumica muslimanëve. Më bëri përshtypje që mendat të dhanë pikërisht i mshuan fakt në shumë ti, të lajmit të vrasjes ambasadorit dhe nuk dhanë reagimin e popullit të Bengazit, që ishte dhe numër më të madh, të cilët dolën me parulla dhe dënonin vrasjen e ambasadorit amerikan. Nuk është traditën tonë, në traditën islame, dhanë rregullat edhe parimet e islamit të vriten ambasadorët apo profesorësit e huaj. Gjithës tipër mos të zjatër, edhe pse nuk është kjo vëndja për sëmbëzionit për të përgjigjur akuzave apo edhe shpirjeve, ne kemi ardhur këtu për të promovuar vlerat e profetit tonë, dhe kjo është shërbimi më i mirë që ne i bëjmë njerëzimit dhe shërbimi më i mirë që i bëjmë fesë tonë. Besoj vëllezërit që do të flasin pas me në dosjarin edhe më gjatë edhe më shtjelluar të çështje. Ju faleminderit edhe një herë dhe Zoti është qoftë dhe janë me njohës për këtë prezencë, sepse me prezencën duaj keni të rëbuar vërtet se cilë është qëllimi i këti aktiviteti që ne po kërëm sot. Dhe njëherë, i faleminderit. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Allahu në farandërojmë, atë e madhërojmë, dhe ti ndihmë dhe fale kërkojmë, bekimet dhe lutjet qofshin për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij, dhe gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Më lejoni fillimisht të shprehi falënderimet e përzemërta për rinin islamet e këti qytetit të bukur afër një qenit të Ohrit dhe lidhje së vëllallave të Shqipëris të cilët janë munduar që në përmes këti takimi dhe këti tubimi të manifestojnë dashurin e thellë dhe të madhe që kanë për profetin tonë të dashur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe që të tregojnë në anën tjetër, mënyrën e denjë, mënyrën se si duhet musliman të veprojnë në momente kur provokohen me fenomene, me ndodhi, me raste, me incidente të ndryshme
që ndodhin herë pas herë. Allahu ne lutim që t'i shpërblen iniciatorët dhe juve të ndërruar të pranishëm, që e keni zbukuruar dhe e keni historisur dhe keni dëshmuar interesimin tuaj për të njohur qëndrimin e dietar dhe musliman ka shikti fenomenit dhe për të njohur për sa afërmi disa veti dhe tipare dhe karakteristikat të pejgamberit ton, profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe pasi që u ndan pjesë e sqarimeve që mos përsëritemi, do të flasim për shkakun e këtyre provokimeve dhe mënyrën e reagimeve tona. Fatkesisht, muslimanët ballafaqohen me këtë lloj provokime herë pas herë. Viti 2005 është i njohur për karikaturat që i bën kundrejt figurës gjigante madhështore të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe atëherë kishte reagime të lloj-llojshme të ndryshme. Dhe nuk kaluan shumë vite, përsëri u ballafaquam me një orvatje dhe tentativë për të përbalt dhe për të manifestuar urrejtje dhe mbledh kundër figurës gjigante madhështore të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe edhe atëherë edhe tani parashohet pyetja aty vallë, ku buron ky mbledh? Ku buron kjo iniciativë? Ku buron ky lloj i gatir i të menduarit? A mund të justifikohet? A mund të arsyetohet? A ka dhe një kuptim logik për këtë që e bën një grup i vogël i njerëzve? Dhe normalisht të gjithë na, duke menduar rreth fenomenit dhe zakonisht, ata që i luptojnë fenomenit, i luptojnë edhe shkaqet, origjinën nga buron. Dhe bëjmë një retrospektiv asaj që ndodhë sot në botë. Andaj kur na gjinemi para një grumbullit të madhë të njerëzve që e ka ndodhë pjesë të kulturës të shajnë Zotin, edhe në fjarolje përbishëm e ndëgjon një lojt të këtilë të sjeles së ullët dhe jo morale. Kur e ndëgjën vazhdimisht se thurët poezi, apo mbahen fjalime, apo organizohen drama, apo filma, për të poshtërsua dhe për të bërë figurat të shumë pejgamberëve, jo vetëm të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kur shohim se mungon, një veprim juridik i cili do të sankciononte veprimet e këtilla, sikurse është bërë për shembull me ligjin për antisemitizëm, kur mungon një urë e komunikimit të mirëfillt me sfere civilizimeve, dhe një debat i hapur mes feve dhe civilizime të ndryshme në lidhje me shenjtërit e feve të caktuara, atë e kuptojmë dhe thotë se në mungesë të këtyre, në pranitë e këtyre elemente, në mungesë të kundërtave, vjen edhe shfaqet një grup i vogël i njerëzve që në këtë formë sillen apo e shprehin mbledhjen dhe ndryshimin e tyre mbi figurën gjigante madhështore të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe për kështë kak, u themi atyre, nëse dikush dëshiron të gjykon një njeri, a i pa tjetër të të ketë një uri bis fondin e ki kulturot. Me të lidi përindimor e ka të vështirë të paramendoj një person, apo një të ri që nuk ka lidhje intime para martesore. Për këtë gjë, ata fokusohen në medjet e tyre në promovimin e kësaj kulturë, dhe kjo është evidente dëshirë. Andaj gjithashtu një pjesë e tyre e ka të pamundur të kuptojë pastërtinë, nderin, moralin dhe turpin sipas sistemit edukativ islam. Dhe rrjedhimisht e ka të paqartë se si me miliona njerëz e duan një person, e pasojnë atë, e mësojnë biografinë e tij, flasin për të, e dëgjojnë emrin e tij në ezan që 1500 vite më radh. Kjo për shkak se ata krejtë e marri këtë si një histori e kaluar dhe që nuk ka ndikim në të tanishmen tonë. Në përëndim, një përëndimor nuk mund të imaginon dhe të njëri që të njëri e tje ka kaluar me ndërshmëri. Nga se në krasim me djetarët dhe filozofët që kanë themeluar mendimin bashkohor,
gjenë dalimet të mëdha dhe me tjetës të tyre dhe jetës të profetit tonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Si kur të meditonim fundin e tyre pak, do të zbrëni se shkaku i qëndrimit të tyre ka shi profetit tonë është i padrejt dhe nuk mund krahasohet me qëndrimin e tyre ndaj njerëzve të shenjtë të tyre apo filozofëve të tyre. Dhe për këtë shkak, do të përmendim disa figura që janë bartës të mendimit bashkëror që dominon sot në botë dhe shohim fundin e tyre dhe mënyrën e jetës e tyre për të kuptuar dallimin e madh mes tyre dhe figurës markante, gjigante të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Aristoteli, në pamundësi të njohjes së shkaqeve të interpretimeve detare, e hodhi veten në det dhe u mbyll. Bëni vetë vrasje. Sokrati u akuzua për hermetizëm dhe ushtim të homoseksualizmit me nxënësit e tij, andaj edhe u ekzekutua. Platoni e akuzoi shteti për tradhti, andaj edhe e la të lirë të zgjedhë mënyrën se si do të ekzekutohet, të cilën ai e paraqitej tet me helmin. Descartes, filozof francez dhe themelues i doktrinës së dyshimit, vdiq i helmuar nga dora e një frikti katolik. Hobbesi, ideatori i doktrinës së interesit individual, vdiq në rrethana të paqarta. Freudi, për shkak të depresionit të vazhdueshëm, kishte tentuar disa herë të vetvritej. Baconi, Francis Bacon, themelues i doktrinës materialiste në filozofinë evropiane, ishte gjykatës ndërsa u akuzua për mitmarrje. Nietzsche, mendimtar i famshëm gjerman, ishte viktimë e shkurjes morale. Depresioni i kishte shoqëruar këta njerëz gjatë tërë jetës së tyre. Ndërsa jo rall, bartej i dehur këtë njeri apo të tërtillët në shtëpinë e tyre. Andaj, edhe fund Nietzsche e konkretisht vdes në spital të shmendurish për shkak të sëmundjeve psikike. Dhe kur i kemi parasysh këto njerëz dhe këtë përfundim, e kemi shumë vështirë të kuptojmë pastaj ndeshmërinë dhe moralin e lartë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, gjë për të cilën do të flasim bashkë biseduesit e mi në fjalimet dhe ligjërimet e tyre. Dhe për këtë shkak, kur e kuptojmë këtë prapavi, atë në bëhet e qartë se kjo nuk është radha e parë dhe nuk do të jetë radha e fundit. Nëse shikojmë historinë e njerëzimit dhe historinë islame në veçanti, do shohim se kësi orvatje dhe tentativa ka pas edhe të kaluar. Sheku i Merat, s'ka qenë e para dhe nuk do të jetë e fundit. Por, ajo si po se thejnë djetarë musliman bashkohor, nëse ne hidhërohemi për ofendimet dhe për bartjen e figurës të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, hidhërimin tonë duhet të manifestojmë ashtu siç na mëson edukata e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sjellja dhe morali i tij. Dhe për këtë shkak, reagimet tona kundrejt këtij fenomeni, që përsëritet herë pas here në forma të caktuara të ndryshme, duhet të jetë manifestim i pakënaqësisë tonë, i revoltës tonë, i hidhërimit tonë, me këto ofendime dhe provokime në mënyrë të qertë, paqësore dhe konform ligjeve ndërkombëtare. E dyta, njohja më thellë dhe nga afër e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe gjitha shtresat e shoqërisë. Atyre që e besojnë si profet, po edhe atyre që nuk e besojnë, le të lexojmë biografinë e tij dhe le ta njohim për nga afër, pastaj ndesh e ndjekim, ndesh e refuzojmë, sepse edhe në kaluarën kur kishte kësi lloj manifestimesh të ofendimit dhe përbartjes së figurës së tij, djetarët musliman e nxorët i parullën e cilë arë shumë e sartë dhe thanë po ta njihnim do ta donim. Andaj përderi se nuk e njohim, andaj edhe e ka një energji negative që këtë formë të tentojnë të përbartin figurën e tij sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është mëse e vërtet, sepse njeri është armik i asaj që nuk e nje. Dhe shpeshere në debatet tona mbrena trumbut shqiptar, anë mbanë kufive, kur ndodhi dhe një paragjykim që ndodh tek një pjesë intelektuale tek shqiptarët kundrejt islamit dhe muslimanëve, vjen si rezultat i mungesës së informatave dhe i ignorancës mbi parimet e fesë islame dhe këtë rast konkretisht mbi biografinë dhe përshkrimin e figurës së madhe të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam.
Gjithashtu prej forma të reagimit është organizimi i simpoziumeve dhe figurën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, sikurse është edhe ky organizim, edhe do të ishte e drejtë kërkim. Edhe ne si pigjerues, por edhe të pranishmit në këtë sallë, që ky simpozium të bartë edhe në qytete të tjera, edhe për së afërmi të informohen mbi figurën e këtij burri të madh, emri i të cilit largohet patjetërisht nga një grup shumë i vogël i njerëzve në kontekst negativ. Shpërdarja e librave dhe fletushave që flasin për këtë figurë, përhapja e fjalëve, qëndrimeve të këtij burri të madh Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në internet, në rrjetet sociale, e vajza forumet, listë e kështu me radhë, ndjekje e mësimeve dhe rrugës së tij në jetën personale, familjare dhe shoqërore tek ata që besojnë se ky njeri është profet i Allahut dhe se ka sjell me vete udhëzimin nga Zoti dhe se ndjekje e udhëzimit të tij i sjell lumturi njeriu në këtë jetë dhe normalisht shpëtim në jetën pas vdekjes. Përgatitja e emisioneve dokumentare, filmave të animuar dhe emisioneve të tjera televizive në lidhje me figurën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe normalisht refuzojnë vazhdimisht mënyrat e manifestimit të mbledhjes dhe hidhërimit ku përdoret dhunë dhe agresivitet, sidomos kundër atyre që s'kan lidhje me fenomenin. Që patjetërisht media tona nuk janë të drejta kur e paraqesin lajmin. Kur bëhen protestat agresive dhe dhunshme në disa qytete të botës islame, mediat në mënyrë më të zhurmshme e mbulojnë të rësisht ardhëri, kurse kur dalin njerëz të ndryshëm nga shoqëria perëndimore me pankarta dhe parulla duke thonë se unë jam i krishterë, por unë nuk jam dakord me ata që kanë bërë këtë film, do më thonë rallë mediat nuk gjen media cila e mbulon edhe këtë qendrim i cili do më thonë vetëm se është bo i shumë në rrjetet e sociale të internetit që ata kanë manifestu. Apo, kur mbohen protesta të përbashkëta mes muslimanve dhe krishterëve në vendet e ndryshme të botës islame kundri të filmit ofenduar, gjithashtu ajo nuk gëzon bules mediatike të mjaftueshme për mediave tona lokale. Apo, kur ngriten fise krishterë të tëra në shtetet të caktuara të botës islame që dalin dhe kundërshtojnë do të kategorikisht këtë formë të përbashkëtes së figurës së profetit Muhammed sallallahu alaihi dhe gjithashtu nuk gëzon bules mediatike që na jep të kuptojmë se ka një tendencionizëm të paarsyeshëm dhe të pajustifikueshëm prej një grupi të caktuar të medjave që në vend se ta shërojnë problemin ata i hedhin edhe më tepër të më thonë benzin problemit të normalisht shkaktojnë shtimin e revoltës dhe shtimin e veprimeve agresive dhe që mund të jetë dëmshme për shoqërinë ku na gjendemi edhe jetë. Dhe për këtë shkak në shumë raste në debatet e shumta dhe kontaktet e shumta me gazetarë dhe politikanë të ndryshëm u kemi thënë se nëse mund të shërohet dhe një fenomen do i ekstremizmit në kesh kuptimin e fest të pare që mund të ashërojnë atë janë bëgjallarët dhe djetarët musliman. Nëse të shërojnë për një metë i shërojnë ato fenomenet të gabuara dhe dukuri jo të shëndeshme që mund të paratikët herë pasere për individ dhe të caktuar në qëshqit tonë. Mirë po, si duke të vazhdimi shpondohë se ka qarët caktuara që i frim tyre ndodhime dhe i zmadojnë dhe japin ka e të caktuara për të shqetsuar opinionin publik të përgjeshëm, do të meksi loj veprimesh edhe provokimesh që njerëzit mos jenë të qetë të rrahshëm në vendin ku ata jetojnë dhe të bëhet pengesë për të kuptuar një pjesë e caktuar e njerëzve të vërtetat do të që i ka sjellë me vete nga Allahu i fuqishëm Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, do të veprim toni ka të këtyre fenomeneve i ftojmë të gjithë mediat, shoqatat, jo që veritare, sektorin civil, përfaqësit diplomatike, misionet e ndryshme të shteteve ku na gjendim dhe jetojmë, që çdo herë të mundohemi së bashku të zgjidhni problemet që shfaqen shoqërinë tonë, dhe duke mos i lënë hapësirë askujt të kesh informon dhe kesh interpreton apo kesh përdor fenomenet dhe raste të tilla. Andaj do të ishte e ndershme edhe prej institucioneve shtetënore të nisin iniciativa
të përbashkëta me bashkim islamet komitetit musliman organizatet e ndryshme që së bashku të tregojmë figurën gjigante madhështore të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe që të orientojmë rinin ton që energjin, potencialin që e kanë ta orientojmë në kohet të duhur që të kthehet ajo në një forcë progresive në vendin dhe qytetin ku jetojmë. Na, nëse ja lëm secilit në mënyrë të vetme të jetë kontributin e vetë, nuk dhe letë e mjaftueshme për të zgjidhë probleme që na shfaqen dhe për të dhënë kohet të duhur zgjidhjes së këtyre probleme. Mendoj se në këtë formë, në mënyrë shumë dhe do të shkurtër, mund të paraqesim këtë problem duke lutur Allahun e fuqishëm vazhdimisht që do të na jetë urtësi dhe të na jetë frytë të mjaftueshme e cila na ndihmon që në mënyrë të saktë dhe të duhur të zgjidhim problemet e kësaj natyre që shfaqen në vendin tonë. Normalisht se figura e madhe e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është e mbrojtur nga vetë Allahu xhelal dhe kështu që vazhdimisht kur ka tentativa për të përmbarë figurën e tij dalin musliman dhe jo musliman për të mbrojtur atë, andaj edhe shkrimi që u publikua para 3-4 ditësh në gazetën prestigjioze The Guardian, do të edhe ishte qendrimi i Montgomery Watt, njëri prej orientalistëve të njohur, se do të thotë ai film nuk ka lidhje as pak me të vërtetat e njohura ndërkombëtarisht mbi figurën gjigante dhe madhështore të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ishte gjithashtu një kontribut i asaj gazete dhe asaj gazetarës që kishte folur këtë shkrimin, do të thotë dhe këtij orientalistit për ta zbutur tensionimin e mundshëm që mund të krijohet prej këtyre rasteve dhe fenomeneve. Edhe një herë përfund ju falendoj juve që ishit pjesëmarrës në këtë do të tubim dhe organizatorët për këtë tubim që është një formë dinjitoze për të shprehë dashurinë tonë ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe për të reaguar ndaj tentativave për të përmbarë dhe ofenduar figurën gjigante madhështore të tij sallallahu alaihi wasallam. Zoti ju shkurtoj, selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falenderoj Hoxha Larë Kam për sqarimin e domosdoshme që na solën këtu në simpozit. Besimin profetit si kusht i besimit të muslimanëve. Kjo është referata e radhës e cila do të mbahet nga Hoxha e njohur nga Korça, Osman Abu. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. لدروها شوزوتي إما دريشم أتفر إن دروهم يشبه من يوم ينتون سكرية صدقي أدبسة me njohje shumë modeste për të përballur me mirësitë shumë të që ai na ka dhuruar. E dim se nuk kemi mundësi që ta lavdërojmë ashtu si meriton. Dhe jemi të bindur se sado që ta lavdërojmë, edhe lavdërimet tona në fund fundit janë dhuratë edhe prej tij. Janë një edukim, një primosje nga vetë ai që na ka krijuar. I lavdëruar qoftë Allahu subhanahu wa taala. Vetëm atë e falenderojmë, të ka i kërkojmë ndihmë dhe mbështetje që t'i shprehim adhurimet tona dhe përkushtimin tonë total. Të ndëruar pjesëmarrës, nuk kam mundësi që të mos ju falenderoj, edhe pse paraforcit e bëni gjë të tillë. Por sa ju tregoni se dini të dëgjoni dhe të jeni të drejtë. I drejtë nuk mund të jetë ai që dëgjon vetëm nga një anë. I drejtë nuk mund të jetë ai që gjykon pa i dëgjuar dhe konceptuar tërësisht të gjitha palët. Dhe në pjesëmarrjen tuaj tregoni se jeni njerëz të kulturuar, njerëz të drejtë dhe doni të gjykoni me drejtësi. Jeni njerëz që para se të ngarkoheni me emocione dhe me gjykime të nxituara, ju dini të qëndroni pak dhe të mendoni. Ju faleminderit për këtë sjellje të mrekullueshme qytetare. Së dyti, mbase krijohet në momentin e parë, krijohet përshtypja se kur shahet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam
Muslimanët ngrihen në gjithë botën dhe reagimi është i jashtëzakonshëm. A thua sikur muslimanët besojnë vetëm tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Por ky është një kuptim i gabuar. Muslimani i beson të gjithë profetit. Paçka se reagimi për profetin e fundit është nëse normale në një herë që të shfaqet me kaq forcë. Për arsye të shumta që muslimanët e dinë më shumë se sa të tjerët. Por e vërtetë është se muslimanët besojnë të gjithë profetit. Këtu nuk kemi të bëjmë me një reagim thjesht sepse na kanë thyer një të dashur të zemrës tonë. Këtu po bëhet fjalë për një reagim në koncept. Ne paraqojmë si lidhje hoxhallarëve dhe si xhamati po gradencit apo si musliman në gjithësi, jo sepse po fyhet vetëm një dashur të zemrës tonë, sepse kjo do ishte shumë e cunguar, shumë e ngushtë. Ne reagojmë për konceptin e gabuar që ekziston sot në botë. Pse vallë? Duhet që të shikohet reagimi i dhunshëm i shumë e shumë muslimanëve që ne ose bota të kuptojë që nuk duhet bëhet shaka me një njeri që quhet profet, se u dashka kjo provokim, se u dashka lejuar këta njerëz që të provokojnë ndjenjat e këtyre njerëzve për të kuptuar se sa e rrezikshme është çështja. E pra, vëllezër dhe motra, koncepti i muslimanëve është shumë i qartë. Ne reagojmë jo se fyhet Muhammedi sallallahu alaihi wasallam personalisht, si Muhammedi, por se fyhet institucioni profetësisë. Zotin e ka krijuar të gjithëve. Dikush me një besim më të fort, më intensiv, dikush me një besim pak më të zbet, të gjithë e kemi një besim që një Zot na ka krijuar, që ndodhet një fuqi të lartë që rregullon gjithçka. E pra vëllezër, kështu filloi gjithçka. Zotin e krijoi dhe në vendosin në këtë botë. Në vendosin në këtë botë dhe tha, fa inna jetjen në kum minni huda, fa men të bja hudaje, fa la khaufun alejhi, vë la hum jahzenu. E pra, në vendosin në këtë tokë. Dhe juve vazhdimisht do t'ju vi u dhëzim prej meje. Dhe e që ndjek u dhëzimet e mija, a i nuk ka për të humbu, nuk ka për të friksuar, nuk ka pëse të brengoset. Dhe thot me jaj tjetër, thë me në të ba agudaje, thë në jo dhimi o la e shka. A i që ndjek u dhëzimet e mija, thot Zoti, nuk ka për të humur dhe nuk ka për të trishtuar kur në kusës. Lumëturie do tjetë bashkullëtare me ta. Ja, kjo është i koncept që muslimanët nuk të dërojnë do të që të cënohet. Sepse, këtë koncept muslimanët e kanë mësuar nga profetet. Zoti madhërishë në zjodhi një mënyrë për të komunikuar me ne. Zjodhi profetet. Zëdhë një mënyrë për komunikuar me ne dhe për nga treguar se cilat janë detyrimet tona ndaj ti. Kush është mënyra më e mirë për ta jetuar jetën? Kush janë rregullat më universale, më të mrekullueshme, të cilat duhet të zbatohen dhe të jetojnë me njerëzit? Ata të cilët e sollën këtë mesazh ndaj njerëz janë profetët e Zotit. Dhe nëse ju fyeni profetët e Zotit, jo vetëm Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, në krye të tyre, nëse fyeni profetët e Zotit, ju keni fyer mënyrën e jetesës dhe ligjën e jetës të i numrit të madhë njerëzish. Jo vetë muslimanët, por të gjithë të tjerët që kanë ndjekur profetet e tyre. A kuptojnë nëse rrezikshme është çështja? Nuk është çështja e ngushtë vetëm për personat veçantë. E pra nëse muslimanë, i besojnë të gjithë profetet. Besojnë që Zoti Gjeleshanu gjatë gjithë kohrave ka dërguar profetet. Dhe i ka dalluar dhe cilësuar ata me cilësit veçanta. Po, ne besojnë që ata janë njerëz. Nuk janë hyjni, nuk janë zota, Zoti është një vetëm, absolut, i pa krahasueshëm me të, në të gjitha aspektet. Të gjithë të tjerët janë krijesa, edhe profetët janë njerëz. Por se ne besojmë që Zoti subhanahu wa taala i ka zgjedhur dhe i ka dalluar ata me cilësi të mrekullueshme. Ata janë njerëzit më të plotë, më të bukur, më të rregullt në krijesën dhe pamjen e tyre. Keni dëgjuar për bukurinë e Jusufit, për bukurinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, për bukurinë e shumë profetëve. Ata e njerëzit me cilësit më të mrekullushme, sepse ata Zotit Gjeleshanu i ka daluar në moralit më të lartë. E si mund të dërgoj Zotit njerës të tjerë, dhe të bëj shembull njerës që nuk janë në nivellit më të lartë të moralit. Profetët janë besnik, janë të vërtet, nuk kam mundësi që Zotit të zgjedh një shtarë, mashtruës. Ata janë të ruaj të nga mashtrimi, para dhe pas profetësis. Ata e njerëzit më të vërtet në fjallin e tyre. Janë njerëzit më besnik
në emanetin që ngarkoi Zoti, dhe kjo është cilësia e tyre e radhës, pra emaneti, është besnikëria, e kundërta e tradhtisë. Nuk mund të gjesh një profet i cili të tradhtojë shpallin e Zotit, të mashtroj rreth shpallis, nuk ka mundësi. Të gjithë profetit të përjashtim e kanë përquar të plot, të pasëruar mesajin e Zotit ndër njerëz. Profetët janë njerëzit më të zgjuar me intelektin më të fuqishëm. Dhe kjo duket qartë për ata që lexojnë historinë e profetëve me përballjet e tyre që ata kanë pasur me popujt e tyre. I shikon se sa të zgjuar, sa të urtë, sa të përmbajtur dhe të matur janë ata në të gjitha reagimet që kanë ndaj popujve të tyre. Kanë qëndruar shumë prej tyre me qindra vjet mes popujve të tyre. Dhe nuk e dëgjuar që ata të kenë pasur një reagim të dhunshëm ose të kenë reaguar në mënyrë jo intelektuale, ose jo të zgjuar, absolutisht. Të gjithë kanë qënë në gradë më të lartë intelektit. Kush është roli i profetëve? Profetët janë përquesit e mesazhit të Zotit ndër njerëz. Zoti i madhëruar i krijoi njerëzit me një qëllim të caktuar. Qëllimi pse Zoti vendosi njerëzit në këtë tokë është që të njohin atë si të vetmin të adhuruar të zemrave të tyre. Adhurimi i Zotit do të mbështetet në dashurinë e plotë ndaj tij, sepse meriton që të duhet. Ai është i cilësuar dhe emërtuar me emrat e cilësisë më të mrekullueshme. Veprat dhe atributet e tij janë të plota, të ndërtuara mbi drejtësinë dhe pamirësinë dhe në shitën e krijesat. E pra, ai është gjëja që duhet më shumë se gjithçka. Edhe profetët duhen në emër të tij. Profetët u mësuan njerëzve se si të jetojnë një jetë të denjë me Zotin dhe me shoqërinë ku jetojnë. Ata vendosën rregullat kryesore të marrëdhënieve që duhet të ketë çdo krijesë me Zotin e tyre dhe marrëdhënieve që duhet të kenë me njëri tjetrin. Profetët janë gjithashtu dhe përgëzues dhe qartues. Duke qenë se kjo jetë dhe kjo dynja, pra kjo dynja që Zoti i krijoi, është e mbushur dhe ka brenda saj jo vetëm të mirën, por ka edhe palën tjetër të keqen, atë normalisht që do të ketë dhe të profetëve. Dhe kjo është nëse e logjikshme. Por njerëzit duhet të dinë se ku pozicionohen. Dhe pikërisht kjo, ky aktivitet, pikërisht të synon. Që të paktën të tregoj njerëzve edhe anën tjetër të monedës. Në mënyrë që ata me drejtësi, me maturi, të dinë të zgjedhin. Dhe të dinë në cilën anë të qëndrojnë. Prandaj, vëllezër dhe motra të nderuar, profetët duhet të respektohen, duhet të duhen. Duhet që të bindemi, sepse Zoti Gjeneshanu i ka dërguar profetët që të bindemi dhe të dëgjojmë mësimet dhe udhëzimet e tyre. Sepse ata nuk flasin nga mendja e tyre, ata flasin vetëm atë që u shpallet. Ata thjesht përqojnë mesazhin e Zotit ndër njerëz. Dhe i lumturi do të jetë ai i cili dëgjoi porosit e profetëve. Sikurse e citova në ajetin në fillim të kësaj fjale, pra Zoti premtoi që ai që ndjek porosit e profetëve, që janë porosit e Zotit, në fakt, ai ka premtim për katër gjëra të mrekullueshme. La khawfun alayhim. Për ta nuk do të ketë frikë. Nuk do të ketë frikë për gjërat që kanë kaluar, sepse kanë një Zot që fal, është mëshirues, i di gjendjen dhe mundësitë e robit. Nuk do të ketë brenga dhe trishtime dhe frika për të ardhmen, sepse ata janë bërë robër të Zotit, respektojnë njerëzit e nderuar, respektojnë kriteret dhe vlerat të cilat i promovuan profetët. Ata gjithashtu do të jenë të udhëzuar në rrugën e drejtë, gjithmonë do të kenë dorë ndihmuese të Zotit të tyre. Dhe asnjëherë nuk do të jenë të trishtuar dhe të dëshpëruar. Por se lumturia do të jetë vazhdimisht pranë tyre. E pra vëllezër dhe motra, nuk duhet të zgjatem, sepse ky simpozium në mënyrë të veçantë u zhvillua për të folur për reagimin që do të kemi ndaj keq trajtimit të këtyre figurave, por ishte domosdoshme që të kuptojmë se ne nuk reagojmë thjesht vetëm për një figurë në mënyrë të ngushtë, por se reagojmë për fenomenin i cili sa më parë duhet që të ndryshojë. Pra ky fenomen duke shart njerëzit më të nderuar, ata të cilët kanë sjellë vlerat më të vëra në çdo kohë, ata duhet të respektohen. Ta njerëzit duhet të respektohen dhe kjo do të bëhet si qëllim ose do të bëhet si, domethënë, përkushtimi të gjithëve. Të gjithë duhet të lëndojnë profetët.
Të gjithë duhet të lexojmë rreth tyre. Nuk mund të ne do të bëhemi pre. Do të bëhemi pre e çdo njeriu që fyen në shan, nëse ne jemi paditur. Vezë mota. Dhe po mbyll me këtë këshill, edhe me këtë ftesë se cili njeriu që dëshiron të gjykoj drejt, duhet të jetë ditur. Dhe duhet të mësoj rreth çdo gjëje që i intereson. Dhe patyshim gjëja më e rëndësishme që duhet të mësoj njerëzit sot është jeta e profetit të Zotit. Dhe në të veçantë e profetit të fundit, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, me njohurinë e këtyre profetëve, rreth detyrimeve që kemi ndaj tyre, rreth mënyrës se si duhet të sillemi dhe qëndrojmë ndaj këtyre figurave, kjo është një njohuri e domosdoshme që në shoqërinë e sotme do të mjanonte shumë probleme dhe shumë patrisira. E lutem Zotin e madhruar që të na bëjë të dëgjojmë fjalën dhe të ndiqim atë që është më mirë. Na bëjmë ata që nuk e lënë fjalën të hyjë vetëm në vesh, porse i japim përparësi dhe përpiqem që të punojmë sipas saj. Ju falenderoj edhe një herë për pjesëmarrjen. Zoti ju shpëlbej. E falenderojmë vllajën tonë për pasi mësuam se çdo të thotë besosh në profetës, pasi mësuam për vlerë atyre për moralin e tyre, do të ndalojmë të profeti Muhammed e Islam, për vlerë ati virtutet një personi, dhe për këtë eftojmë vlajnë për nga dusi, Mustafa të meqin, i si për në pasë. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Falëndërimet janë vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala. Përshëndetet me të mira dhe bekimet e Allahut subhanahu wa ta'ala qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wa salam, mbi familjen e tij të ndershme, shokët e tij besnikë dhe të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Të nderuar të pranishëm, të nderuar besimtarë dhe dashamirës, të flasësh plotësisht për figurën e profetit Muhammed alayhi salatu wa salam, jo vetëm që nuk është e lehtë, por ndoshta edhe nuk e meritojmë ndenjësisht të flasim për krijesën më të përsosur, virtytet e të cilit janë tepër të larta. Hafiz Ibrahim Dalliu shprehet: kush është burr që atë ta përshkruaj? Është kot lodhët me javë e me muaj. Hasan bin Thabit i famshëm i poet, shikoni se ka përshkruar të madhin profet: më të hishëm se ty s'kan pa kusht e mi, më të bukur se ty s'kan lind grandoj fëmijë. Ti e kryu në dënja pas një të metë, si kur me qenë kryu si këta zhëvetë. Allahu i madhruar e kryoj dhe përsosi Muhammedin alayhi salatu wa salam në çdo aspekt, në pamjen dhe në moralin e ti, në mënyrë që ti ishte i pranuar të kënjërzit në përgjithsi dhe zdo flisë të keqë ndaj figurës e ti vetëm se kërë e neqë dhe tashakeqë. Vërtet sot jetojnë në një kohë për cilën të vetë profeti Muhammed alayhi salatu wa salam ka thënë: la jeti alikum zemanun illa vohu e shërrum një makana pablekum. Nuk do të vijë të kju një kohë, dhe vetëm sa jo është më dështirë dhe më e keqe se sa kohë që kanë kaluar më parë. E pra, po jetojmë në kohën e ndryshimit të koncepteve, ku e mira quhet e keqe dhe keqa konsiderohet e mirë, përgënjështrohet i besuar dhe besohet gënjështarë. Kohë kur antivlerat shiten si vlerat dhe degenerimi servirët si virtyt dhe emancipim. Pikër i sot, në kohën e shturjes dhe hutimit global, njerëzimi ka nevojë më shumë se kur për të gjetur shembullin më të lartë, pasqyrën më të qartë, modelin më të përsosur dhe ndriçuesin e pashtershëm i cili nuk ka si tjetër përveç se Muhammedi alayhi salatu wassalam. Ai ishte vula profetëve, mëshira e mbar njerëzimit, krenaria e njerëzisë, shporës i ullëjtarisë, qëlirusi slavërisë, burimi utësisë, mërani përsosur, reformatori me i sukseshëm dhe kërjesa me dashër Allahot subhanahu wa ta'ala. Cilëci dhe atributet e profetit Muhammed alayhi salatu wa salam janë ajtë shumë sa shkrimtari me i mirë duhet të thyë i pëmën, pasis do të mund dhe të përshkruaj ajtë njërë. Mjafton që vetë Allahot, Zotë i kryuës dhe i gjithë dishëm, e ka lëvdruar vetë në Kur'anin famëlav ku thotë: inna kala'la khuluqin adhim, vërteti o Muhammed, je në një shkallë të lartë moralit. Ky pra është Muhammedi alayhi salatu wassalam, njeriu që respektuan mendjet e shëndosha,
admiruan të vetët dhe të huaj, e madhruan miqtë armiqtë, njëriu i cili nuk jetoj në pallate, nuk ishte trupëroja as ushtri moderne, nuk ishte burime të mëdha ekonomike, e me gjitha të arriti të bashkoj i fiset arabe edhe beduinet e ndazak në një kom të fuqishëm e hirën prej të cili do të privisoshin për andurit e mëdha. Kush tjetër për veçti do të mund të bënte për një kohë të shkurt të reforma aq të thella, duke zhdukur i dhujtarin dhe bespritnit e kota, kumarin, jetë alkoholike, prostitucionin, padrecit e të tjera së mundje shkatruse për shoqërinë. Përveç kësaj, historia nuk njeh ndonjë personalitet që mund t'i afrohet profetit Muhammed alayhi salatu wassalam në thjeshtësinë, butërsinë, mëshirën dhe bujarinë e tij. Njeriu që me karakterin e tij të fortë duroi fatkeqësitë më të mëdha me një qetësi vërtet për t'u mahnitur. Kush ishte me i drejtë se ai në gjykim? Kush ishte me i devotshëm se ai në adhurim? Kush ishte me i urtë se ai në arsyetim? Kush ishte më bujar se ai për nevojtarë? Kush ishte më fisnik se ai në trajtimin e armiqve më të ashpër të tij? Ai është njeriu i vetëm në botë për të cilin historia flet me emëtësi mbi çdo detaj të jetës së tij. Lexoni me vëmendje koleksionet ku janë shënuar dhe ruajtur hadithet profetike të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Aty tregohet qartë dhe me emëtësi çdo gjë në sferën në jetën e tij. Aty do të gjesh si ngrihej, ulej, mbështetej e flinte, si qeshte e bursqeshte, si hante dhe binte, si vishe e çvishe, si lahej e pastrohe, si falej dhe kujtonte Allahun xhella xhelal. Aty do të gjesh si fliste komunikonte me njerëzit, si hynte e dilte, si este udhonte, si sillej dhe luftonte deri dhe me gjërat e imta pashkërtore. A ka njëri në të botë të ketë jetën e tij kaq të shfaqur, duke qenë i njëjtë me njerëzit brenda dhe jashtë shtëpisë? Për këtë arsye, shikojmë se shumë figura dhe personalitete botërore, mendimtar, filozof dhe historian të ndryshëm jo musliman, e kanë ngritur lart dhe kanë folur shumë mirë për figurën e Muhammedit alayhi salatu wassalam. Së mundemi do t'i përmbledhim të gjitha këtu, fundja, lëvdatet e perëndimorëve për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam nuk na shërben neve si musliman, sepse ne mjaftohemi me fjalën e Zotit, Kur'anin familjar, mirë po ato fjalë shërbejnë për të nxitur mendjet e hutuara dhe zemrat e kyçura. Pasi mendjet e shëndosha dhe njerëzit objektiv, dhe pse jo musliman, kanë dëshmuar fuqishëm duke ngritur lart figurën e profetit Muhammed alaihi salatu wasallam, që në kohën e vet, që në kohën kur jetoi vet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Muhammed ibrahim salatu wasallam, siç vjen në koleksion të ndryshme të shënuara në koleksionin e Imam Ahmedit në Musnedin e tij nga Abdullah ibn Selami, i cili kishte pasqen para se të bëhej musliman, një rabi çifut, një rabi hebrej, i cili thot: lemma qatima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Madina injafala an-nas alaihi, sa po erdhi, sa po mbriti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, njerëzit u drejtuan nxitimthi të përshpejtuar të shkonin dhe të shikonin Muhammedin alayhi salatu wasalam, dhe thot rabini: wa kuntum mimman injafal, dhe un isha prej tyre të cilët erën shpejtuar për të parë të njëri i cili pretendonte se ishte profet. Kur e pash, thot, falamma tabayyantu wajhahu ma'raftu anna wajhahu laysa biwajhi kadhabin, sa po pash në fytyrën e tij vuraresi fytyra e tij nuk është fytyrë gënjeshtare. Pra Allahu Xhelle Xhelalu i kishe dhe një pamje të bukur Muhammedit alaihi salatu wa salam, që ti ishte tepër i ardhur dhe tepër i qartë, tepër i qetë në pamjen e njerëzve të tjerë, kur thjesht pamje e ti fizike do të dëshmon të fillimisht për njerëzit se ky vërtet ishe lajmëtar i Zotit, ishte profeti Muhammed, profeti fundit i Allahu Xhelle Xhelalu. Ashtu dhe banorët e Mekës, duke parë se fjalët e Kur'anit që kishte sjell Muhamedi alayhi salatu wasalam nga Zoti i tij, nga krijuesi, nga Allahu xhalla xjalalu, dhe nuk kishin dëgjuar më parë, akuzuan fillimisht si magjistar, duke qenë se kjo nuk ishte lidhje me magjin, i thanë pastaj ti e gënjeshtar, mirë po të përgënjeshtronin atë që vetë kishin quajtur dikur besimiku, nuk ishte e drejtë arsyeshme. Atëherë thanë se ishi çmendur. Po ashtu kuptuan se një çmendur nuk mund të fitonte i tharë ashtu siç fitonte Muhamedi alayhi salatu wasalam, kështu ata nuk jenin karar në akuzat dhe shpifjet e tyre. Ashtu si në kohën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, edhe në shekujt e mëvonshëm,
ashtu dhe në kohët që jetojmë dhe në kohët që do të vinë, ka pasur dhe do të ketë njerëz jo objektiv dhe jo dashamirës, të cilët hyjnë ose kërkojnë të prishin imazhin e fesë islame, ku nuk mungojnë fyret e drejtë për drejta kundër profetit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ashtu si dhe profeti Muhammed alaihi salam, i cili nuk ja vuri veshin kurejshve banorëve të Mekës për fyret dhe ofendimet që i bënin, ashtu dhe nesot mos u avëm veshin shumë njerëzve që provokojnë ose së fundi duan të përmbushin intereset e tyre personale individuale. Ne duhet të japim rëndësi asaj që ka dhënë rëndësi vetë profetit Muhammedi alaihi salatu wasalam, të cilin e shanin, ofendonin, e persekutonin, kurse ai sa herë gjen të rastin, shkonte në kuvente, në tubime ku mblidheshin njerëzit, madje deri në tregje ku mblidheshin për tregi njerëzit, shkonte dhe u thonte atyre: "E ju hanas, qulu la ilaha illa Allah tuflihu." O ju njerëz, thoni la ilaha illa Allah, pra nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahu xhalla xjalalu, në mënyrë që të shpëtoni. Detyra jonë është të përhapim fenë islame tek të gjithë njerëzit dhe të bëjmë të ditur atyre se Islami është fe e paqes dhe se nuk ka nevojë për dhunë. Urtësia e Zotit të Madhërisëm bëri që sot kur muslimanët janë të përçarë, nuk kanë një të parë dhe ndoshta njerëzit më të përsekutuar në botë, fenë islame po njeh përhapjen më të shpejtë dhe më të gjerë pikërisht në Perëndim. Kjo është urtësia e Allahut xhalla xjalalu, që në kohën kur muslimanët nuk janë as pak të fuqishëm, feja e tyre vetëm se po përhapet. Së fundi, elus Allahu xhalla xjalalu, Allahu na mëdhëruar krijuesin ton, të na forcojë në besimin ton. Ti kthejë njerëzit në rrugën e barë, ti jap barësi dhe sukses kombit ton dhe të na bëj neve të gjithëve të dobishëm për mbar njerëzimin. Dhe së fundi ju përshëndesim me përshëndetjen islame. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ju shpërblet. E falenderojmë vllajin tonë për referatën e fundit. Kjo ishte gjitha ajo që ne sot kishim përgatitur për ju. Ky ishte mesazhi jon. Duke lutur Zotin që të kemi hedhur sa do pak dritë mbi ato të vërteta të shformuara. Ju falenderoj për pjesëmarrjen dhe lutem Zotin të takohemi në takime të tjera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. أشرف الأعراب والأعجم، خير من يمشي على قدمه، باسط المعروف جامعة، صاحب الإحسان والكرم، تاج رسل الله قاطبة، صادق الأقوال والكلم، خبيت بالنور طينته، لم يزل نورا من القدم، يا خير خلق الله، يا خير خلق الله، يا خير خلق الله، شكره فرض على الأمم، سيد طابت مناقبه،
صاغه الرحمن بالنعم. صفوة الباري وخيرته طاهر من سائر التهم. طابت الدنيا ببعثته جاء بالآيات والحكم. يا خير خلق الله محمد.